Miqtë e mia, ku jemi përsëri së bashku, tashmë u jemi spostuar në kuzhinën tonë për të gatuar dhe për të shijuar. Edhe në ditën e sotme nuk do të jemi vetëm me zonjën Tefta, do të kemi miq, por tashmë miq që na rikthehen, pasi janë prezantuar disa herë këtu me recetat e tyre, na kthehen përsëri shefat e kuzhinës belge. Sot konkretisht kemi Fabien, e cila do të na bëjë diçka shumë të këndshme, besoj së bashku. Mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Zonja Tefta, mirëmëngjes. Fabien, mirë se erdhe. Është kënaqësi që jemi përsëri bashkë këtu, pasi tashmë jemi familiarizuar shumë. Mirë. Juve? Mirë. Ja, ky është një takim tipik shqiptar. Me dhënje dore, me puthje në faqe, si je, si kalon, sa mirë që na erdhe përsëri, çfarë do na bësh sot? Po, çfarë tregon kjo? Tregon që dashuria është rezonuar me ta ditën tonë shqiptare. Patjetër, dhe besoj ndjen veten shumë mirë. Ndërkohë që të ne sa herë që kemi qenë bashkë, na ka pëlqyer gjithçka që ju keni gatuar, besoj sot do të bëjmë diçka tjetër apo jo, ndryshe? Po. Le ta zbulojmë. Për vetë ditën apo jo? Po. Jemi shumë pranëshëm Valentinit, kështu që besoj që do të jetë diçka që ka lidhje me dashurinë, me të ëmblën. Nuk po flas më tepër, nuk e di se çfarë kemi menduar, po. Vetëm çokoladat që përpunojnë belgët apo dhe ambicat belge të bënë që të kesh një dashuri, në? Të shtohet dashuria. Të shtohet dashuria. Por ne sot do të përgatisim një ëmbëlsirë për Shën Valentinin, për një ditë që mezi e presin të dashuruarit. Pa. Apo jo? Po, është një ditë tani, për të gjithë, gjithsesi, domethënë. Dashuria është e pranishme për të tërë, apo jo? Me, edhe kene ka hyrë tani më kjo u fest, vite kjo ditë e shënuar. Festohet, po. Kështu që me mënyra të ndryshme, me mbërësira, me kokteje, me mënyra nga më të ndryshme. Por, ne do të mbështetemi tek Fabien, e cila me shumë dashuri, do t'na përgatisi një shalot me çokoladë, apo jo? Me çokoladë, po. Po. Çfarë është shalot në vetvete? Ta shpjegojmë pak këtë. Është një term që në fakt edhe na e ka kapur vesh, po. Po, se na e shpjegon fakt mirë me biskotën. Me biskota, po. Me biskota bëhet. Po. Në rregull. Atëherë çfarë nevojitet që të bëjmë të shalot? I kemi vendosur këtu. Të gjitha me radhë. Po na duhet biskota savoja. Po na duhet 250 gram çokoladë, 30 gram qiqe aplu, 20 cl qumosh, 5 cl pana, 4 vez, rom edhe pak ujë. Po. Në rregull, e kemi bënë gjitha për para këtu. Dhe... Kemi marrë një supë vanilje në qofse duhet. Në qoftë se jo, nuk duhet. S'ka problem. Nuk duhet, në rregull. Atëherë si veprim të parë, çfarë do të bëjmë ta bien? Të parë po duhet me marr një formë. Në bosh atë. Po. Në çfarë forme ke vendosur ta bësh? Si mos keni formë, mundi me marr një tenxhere vogël. Po, shumë bukur. Lyni me gjalp. Po. Për fund kemi me vendosur një copë lete. Po. Lete të kuzhinë. Lete kuzhinë, po. Edhe ti lyjmë biskotat me rom. Ne, shiko, do të bëjmë veprimin edhe do të jemi konkret, ha? Duke vepruar, duke na parë dhe juve, në mënyrë që ta bëjmë sa më konkrete. Se ndryshe është kur e themi, ndryshe është kur e veprojmë. Atëherë kemi marrë një tenxhere, të cilën do ta lyejmë me gjalpin. Me gjalp, po. Mirë, këtu. Dhe pastaj do të shikojmë, na ndihni. Pra, duke vepruar, duke shpjeguar. Letër kuzhinë, do? Kuzhinës, po. Po. Letër furra, po. Po, do të kuzhinës, është më kolaj për me lyje. Ja, do nga kjo? Po, do kjo mund. Po, shumë. Se më vjen ma lehtë për me lyje formën. Ka shi, mund të prisni vetë si e do në mënyrë. Në një që mos të të kokre. Do me thëmë, mund të majmë një formë të tjilë, në që se jemi shumë veta. Po. Jemi shumë cipte, por në një moment që mund mos të ndodhet kjo lloj forme, mund të majmë një tenxhere të zakonshme, edhe mund të përgatisim shalotin që ne do të bëjmë së bashku. Pra, përshtatemi me rrethanat. Pikërisht. Ajo që ju gjendet çdo familje, do ambicion në shtëpi. Pikërisht. Elim tenxherin me gjalp. Po. Për fund e vendosme një copë letër të kuzhinës. Kjo bëhet në mënyrë që shalotin të nxjerrim lehtësisht, a? Po. Po. Ja, kemi hapur dhe biskota, se vojardi.
Ai është rrumë? Po, rrumë. Edhe njëtin masë ujë duhet. Po, ja. E kemi ja. E marim e këtë. Po, njëta masë, ka masën. Po. Mi, merë të shumë. Ujë të ftohtë, të vakët, të brotë, të ftohtë, të ftohtë. Ftoht. Dhe me të në kjo është një mësi që mund të bëhet, mund të përgatitet shumë thjesht nga çdo kush, çdo pjestari familjes. Edhe nga zonja i shtëpis, po dhe nga i dashuri, dhe i dashuri mund të përgatisi këtë gjë për të dashurën. Mund të shumë është jo? Po. Tani po bëjmë një veprimë, po lujem biskotat të kjo masa me rumë dhe me ujë. Po. E vendos me përfum, që qere përfum, Po, kryojmë një bazë. Po. Ato pjesën me kokriza sheqeri e vëmë nga poshtë, në fund, që ka biskota. Po, do me thënë, si që kemi këtu me sheqerin, e këthejmë në bazën e tenxheres dhe vëmë pjesën tjetër si që është. Në rritë. Edhe, ti vendos me okolla. Në këmë, po. Po. Okolle, do me thënë, rreth e qarkë. Shqipin e kam suar me një kosovare, ndaj dhe dialekti është i tjë, shumë bukur. Në fakt, ka qënë pyetja e parë që me kemi bërë Fabien në kontaktin e parë. Si ka mundësi që fletë këtë Shqipe, sepse e kam thuar nga Kosovarët, sa për ndaj është shqibushme. Tani, që ka ndodhur në mesjush? Yves dhe Fabien. Iv. Cila është, Iv, po. Cila është ëmbërsira që keni bërë një i tjetërit? Cile kjo... Zonja Atifa, do të dalë të historia juaj e dashuris. Na zbulo njërë, sa vjeqare është dashuria juaj? 30 vjetë. Mbani më ndonjë detaj të rëndësishëm nga to fillimet, ose e qoftët e nga vazhdimet? Së di shka po. Janë ai shumë sa nuk di këtë përmën. Nuk di këtë veqoj, po. Me siguri, me siguri. Ja dollëm ta emocionojmë dhe Fabien në këtë pjesë. Pra, veç kësaj ëmbërsire që po bëjmë sot Fabien, ka dhe ëmbërsire të tjera të shumë ta, apo jo? Po. Me qokolatën. Me qokolatën. Që nga frutat me ganash, për shumë, që ato janë shumë me eksituse, si të thuash për qiftin, kur i lyen ato në qokoladë dhe i shiron. Po, në bëjmë edhe profiterole me qokoladë. Profiterole, mushme me krem patisier. Po. Edhe e lymë me qokoladë. Po. Mund të bëjmë edhe me kremë atë ndryshëm profiterole, si me kremë dhe portokalë. Me lëmë dhe portokalë, ose me qëpa? Me kremë fresh, po. Ka nga më të ndryshmet. Në fakt, jo fest ka hyrë dhe tek ne, ta shi të rinjë, mezi e presin këtë ditë të shënuar dhe e festojnë. Pasi më përpara, ne nuk e kemi festuar një të nuk e kemi festuar? Jo, nuk e kemi festuar. Për para vitët dhe 90... Unë përshumë në kohën time, që jam dashuruar, nuk e kam ditur këtë Shën Valentine. Po që so vjetë që po festoni këtë? Më thonë që pas viteve 90, 91 e këtej. 20 vjetë. 20 vjetë. 24. 24, no? 24. 24. Po më parë, do më të në kohën time, jo. Unë jam bërësi me shekull. Shekull në tipë. Jo, jo. Atere, në banjë mari? Po. Po. Ti dajmë edhe vesë kuqën e... Pa tjetër. O, të ndajmë vesë të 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 Ja, të gjerim, ose ke dhe të qelqit, këtë duash. Të shkime qokoladin. Po, tani do shkrim dhe qokoladin, në regull. Të duhet një tasë me i martë për të bardhët, apo nuk ka problem, që t'i rrash të bardhët e vetë? Po, duhet të matë marë. I matë, po ja marim o të tasin atje. Kurse të verdhët, tek një vogël, ndoshta, apo? Në vogël, se të verdhët nuk rrakët. Nuk do të dorën atje. Atëhere, mund të, Fabien, të lutem, mund të shohim pak të... Rane, rane. Au, s'ka që se i vendosin prapë. Mund të shohim pak të vendosin në bazë edhe anash. Rreth e qarkë, rreth e qarkë. Ja, pritësë. Upa. Se pasaj do t'jetë kremi a i që do t'i mbaj këto. Po. Fabien mund të përdojnë. Në regullë.
Atëherë hedhim shokolatën. Në rregull? Po. Janë dhe dy vezët e tjera, 4 kopra konkretisht. Tani jemi duke përgatitur kremin, a? Duhet me përgatit kremin, po. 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 Duhet me shkit shokoladën. Vendos me pak qumësh. Po. Edhe do hedhim pak qumësh në shokoladë, po. Shikoj Fabien? Jo, jo, po. Pastaj shkit një. Duhet të shkrim mirë pastaj çdo. Po, po, po. Edhe një vezë tjetër. Vezë. Edhe pak qaj. Po. Pastaj ti rrok me smoothie, a? Po, smoothie, po. Smoothie po bëjmë. Pasane du të me raft vez me shiqer pluor. Ne kemi shiqerin atje. Po. Jo, atje. Ska që se kemi vez tjetër. Po jo, se nga që janë disa destinacione, nga të trojmë po, pra, po. Plerat me të nxerën dhe me tasat. Shqy që nuk ka problem. Kemi prangë të ndaj. Atere, bëm ndarjen e vezve të bardhat veç dhe të verdhat veç, të cilja do t'i rahim. Këtu kemi edhur çokolatën. E kemi vendosur në banjë mari. Po çokoladë. Mirë me shkrinë. Po. Filloj të shkrij. Atëherë bëjmë rahjen. Po. Do rahim të bardhën, a? Po. Do t'i hedhim pak fare kripa, apo jo nuk i hedhti? Jo. Jo. Jo, sepse kemi me jetë shiqerin. Në rregull. Nuk duhet me pas problem. I ke vënë mirë se mos të bëj ankre. Kjo është qumësh apo pana? Kjo është qumësh. Pana e kemi të do? Ka hedhë këtu? Sa ma të do? 20? Ja, ku e ke qumësh dhe pasaj të atuar. Në mua ta rapa dhe. Ta rapu në ato dhe meru me panë. Ka po të rapu. Ka bëjnë që të konë me lokalin? Mirë. Po po qënë dhe lindë, që dhe nga për e Po për e dhe me një veçante për së në Valentine, kime, disa me një e shqiptare, disa me një belge, kime loj, loj, o me zinë. E bërë nga specialitetet e gjithë e sot në orë, e? Një minut, e ndu në pak, edhe një si ishte kjo? Është një specialitet e belge, torte me oris. Torte me oris, po. Për Shën Valentinë, no? Për Shën Valentinin. Po, po. Pra në qovë se unë do vijë ati për Shën Valentinin, se nuk do të thotë që jam tek. Unë duha të festoj këtë fest, të kujtoj të kaluarun për Shën Bullon. Po, po. Atëherë do të gjej një torte me oris. Tot në oris, profiterolli. Profiteroli, po. Po, na, gjithmonë kemi edhe krem brûlé, mousse chocolat. Krem brûlé, po, shumë bukur. E keni dhënë një vend shumë. E kemi waffles, waffles është specialitet e Belgjikës. Po, ashtu është. Po. E keni dhënë një vend shumë të bukur, duke u ngjitur për në Petrel, kuzhina belge, po, shumë bukur është. Kuzhina belge, po. Atëherë do të rrihet akoma e bardha vezës? Po, po. Shiqer pluhur, a? Shiqer pluhur, po. Sa i hodhëm? 30 gram. 30 gram, po. Me filloj tani të qimë. Me raftë edhe pana. Edhe pana, po. Ja, ku e kemi. Do t'a edhim gjikundi panën që ta kesh kolaj, apo t'a edhim... Ju këto, a? Ta rajmë në tasën tjetër, ja, ja, e kam bërë. E, po, mirë. T'a edhim? Po. Që është ta? Mjaftonë? Po, mirë, mirë. Mjaftonë.
keni ruajtur freskët në frigorifer. Duhet më kom shumë e frikë. Po. Ta shkojmë pak çokoladën? Ka nevojë? Ka filluar të shprij. Që duhet që ndaj frigorifer, apo jo? Po duhet me lëm 24 orë në frigorifer. 24 orë në frigorifer, po. Edhe ne ashtu duhet ta lëm 24 orë. Po. Se të të merret musin... Që të marri formën si duhet, po, po. Ka për ramdhet, bardhë në vezës dhe panën. E shohim çokoladën? Akoma, ku dhe se dijesh? Qëfar të duhet? Kë? Duhet të heqim? Po, po. Ka akoma dhe ca? Këtu blonda? Po, e përzim, e përzim. E përzim. Fabian, qëfar të nevojitet? Kusho. Në regu, në ndova se kërkohet. Atere, kemi shkryze cokolatën, në banjo mari, jam bajtu. Këtë e vinerat. Shohë me pak qëka temperaturë është qokoladin. Po. Kemi termometrin. Po. Filtra. Qëfar temperaturë duhet? Po, 33, 34, se më shumë është ngotë, edhe zinë vizë. Do me thënë, dhe gati evakur, o? Evakët, do me thënë, bje temperatura e zetë. Po, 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 po. Po, një minutë e shumë. Të një shumë nëzë. O, shë gëgja. Duhet të ftohet e ndë? Mund të avendosim një njërë me u të ftohet, të naftohet shpejt? Apo të valëm temperaturë në ambientit? Jo, jo, duhet me lëmë. Duhet të lëmë që të bjerë vetë temperaturën, se duket. Në regull. Së të mbaju. Ma e për mëllë të të mbaju në të shikoj si. Që ta? Një. Shikoj, të ke mirë? Jo, jo, mirë, mirë, mirë. E shikon? E po, e shof. Pra, sigurisht që kur bënë mbëlsirat të veçanta, do dhe në qik durim. Kjo kuptohet. Do kohën e vetë. Po. Qokoladë si të përdohet shumë ngrot tjeket edhe nuk mund është me përdohet. Po. Ashtu është. Pra të tre, këto përbërës, ne do t'i përdohrim në bushjen e shalotit. Që do vendosë dhe në frigorifer pasaj, ja? Po. Të ngjashme me këto kemi bërë dhe një... edhe në shalote kemi quajtur. Po. Po, e kemi bërë me shtresa. Një shtres biskot, një shtres krem, një shtres biskot, një shtres krem. Si tiramisu. Si gati si tiramisu. Tiramisuja ka përbërë të tjerë. Që nga... mascarpone e të tjerë e të tjera. Po, po. Ne kemi bërë me krema tjeshtë, si me thonë me kremin e pasqerisë edhe me pana. Po, mundi me bëllë me fruta. Po, edhe me fruta, po, ashtu është. Kur kanë faktë, kur ka alternativat të ndryshme dhe në visat e kanë më të letë për të përshtatur me ato që ju ndodhen për t'i përgatitur. Me gjitha të ne po bëjmë originalin, si të bëtë Charlotte originalin? Nja, shikoj temperaturën tani se unë e ndjej me dorë që kjo ka rënë. Jo, jo aqë po, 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 kërë, ka rënë, po jo aqë, nështë asa ju duhet ju do akoma? Duhet e fa. Sa është temperatura? 22, 21. Pa e shikoj që ka rënë, se e shikoj tu, se ishte gati 50. Po, pra. Fabien, pse nuk duhet ftohur përshmu në banjo Mari ose me një mënyrë më të shpejt? Nuk indikon për mirë qokoladës? Se ftohet pizza post, shpejto. Po, po. Duhet të nuk arin të... Ftohet një herë është e gjitha. Uniform. Uniform. E qokoladë, po... është delikate. Sa e mirë është? Aj delikate është. Aj delikate është. është delikate për me punua. Pa, është usë vërtet. Tani është në parë nëjtë.
Pa bëj me cilësi, po. Të është amerikant. Po, po, po. Sa problem, kthehet ajo. Atëre, shumë qumushin. Qumushin. Sa qumush dështoni për afërsisht? Për afërsisht 5 cm. Me çfarë njësie punoni zakonisht? Me Fahrenheit. Jo, flas për sasinë, në mililitër, miligram. Na me centilitër. Centilitra, po. Ta heqim këtë besoj, s'ka nevojë më. Në duhet alë një qikë... Qëfar duhet? Gjallëpë. Pak gjallëpë. Duhet i shkryra, po kështu si qështë? Qështu si qështë. Në copa të bukla. Po pra. Mos të duhet një picet të vendosësh poshtë që ta... E vendosëm e të. Ta njësi është i ftoft, shokoladi po ftofit shpët. Po prakt. Po ngurëtsohet. Po. Në gjime e pak. Ta ngrojmë dhe pak? Po, se nuk mund me pënuat. Ja, e vendosim këtu? Po. Besoj ndikon apo duhet t'avëm në zjarë? Jo, jo, nuk duhet më konë shumë në zjarë, nuk duhet më ngrotë shumë. E kuptoj. Po, po duhet me pënua, edhe si t'ashtë të toftë, tani është pak pa. Ndikon ajo, po ashtu është. Atëhere, do hedi më gjallë? Apo është i mjaftushme? Jo, jo, mjaftushme. është i mjaftushme. Ta bëju më së lodhe? Ska këtë. Po e bëm punë, në? Banjë Maria. Po, po, po. Ja, filloj, direkt duket. Po, po, duket. Shumë. Në po të ashtë që të rash një mbërësisht të mirë. Do vuash një qikë. Duhet pak punë, po duhet pak punë. Duhet pa tjetër. Duhet pa tjetër. Me shkollën? Mirë, mirë. Po vazhdojnë? Po vazhdojmë, po vazhdojmë. Që thonë dëndësit? Mirë janë? Mirë janë. Janë t'interesuar? Për të ditur gjithë shka? Shumë jëmë në të rësua. Shumë jëmë në të rësua për omëllësina. Tani për dit bëjnë loj-loj buka. Shumë bukur. Shumë jëmë në të rësua për me bo buk me tomate, buk me hara. Tani. A fërre të shoj vejzët, ha? Një nga një apo këzu? Që do t'i shosh? Kapa, kapa, kapa. Po pra, jetë një mojën. Këneve jemi duke vijuar punën këtu me Fabienne, e cila po na përgatit një Charlotte, duke qenë se kemi shumë pranshëm Valentinin. Atër, në çpik të procesit jemi, po përgatisim musëm në çokolata, po jo? Po. Po. Po shtojmë të verdhat e vezës një nga një. 4 vezë kemi vequar, ram të bardhën më vete, dhe tani të verdhat e ashtojmë masës në qokolatë që e kemi bërë banjë mari, me qumësh, me gjallë. Pra jemi duke bërë një musë me qokolatë. Po, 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 e thashtë, e cilësova. Edhe vezat një, si jemi. Atere, ndërkohë që ne vazhdojmë të razojmë këtu musën me qokolatë, shojmë dhe recetën në grafit, që janë visa ta kenë më të qartë se me qëfar për përgatisin në Charlotën dhe cilat janë masat e për bërëzve. Besojt gjithë janë duke pritur me Stereolabs në dorë që të shënojmë, ja, cilat janë për bërësit. Ne kemi vendosur vetëm për bërësit, pasaj masat janë si pas pjestarve të familjes. Sasin e regulojnë vetë, sa duan të bëjnë ambisat, po. Ndërko që ne kemi përfunduar duke shtuar të verdhat e vezve, tek musim e qokolatë, po. Tani do të bëjmë? Ta do të përzim këto kremrat e tjerë? Po. Po, ta është do të përzim kremrat. Si pas radhës. Ta është të përzim me vezë. Me të bardhën e vezës, që kemi shtuar të shqipëqër plurë.
Vetëm haft mirë. Po. Të bëhet masa homogjene të përzihen të gjitha. Bëhet masa homogjene. Edhe bëhet bashmos. Kjo spatula shumë e përshtatshme për të trazuar kremrat të, nësa shohim. Kjo spatula është speciale për me përdor me çokoladë. Do të thonë janë të gjitha mjetet të përcaktuara, jo vetëm për ëmbëlsirë, por për çokoladë specifike. Për çokoladë, se kjo nuk shkrihet. Po, do të thonë është zjarr duruse. Po. Është materiali i tillë, forma e tillë. Edhe çështo e kemi mos. Po. Edhe mos më shtu. Pana? Kjo edhe mund të shiojmë shokoladë, po, po. Apo jo? Po. Në një kup mund të edhim edhe mund të shiojmë. Tani? Tani, e shtojmë edhe pana, shke kemi ha. Po nuk është vetëm ky krem për shalotën. Ne mund të bëjmë edhe kremrat të tjera, po jo? Mujmë. Veç muzit me çokoladë mund të bëjmë dhe me kremin e pasqerisë, krem me vanilje, ëh? Muj me bo. Pra nga më të ndryshme. Muj me bo edhe me fruta. Edhe me fruta, po. Ose me fruta pulit. Po. Po, me fruta do të me shto pak gelatin. Po. Në më që tjetë e qëndrushme ajo. Shtot, për qëndrushme. Masa, po. Dhe shi ti të razon në... Na duhet që të majmë nga një kupë, të ambushim një, pas e të edhësh këtu. Që të shiojmë. Nëjse, ne do të regoemi... E një garqëri ka që urti... Do të regoemi të duruara, se të jam kurioz dhe të shohë finalin, të ndaj. Sigurisht, goja lëngë më në shkonë, zë në të të ke shumë do drejtë. Jo se ja, për shëmbu. Për shëmbu, mund të aprovosh? Po, mundesh. Se s'ka problem. Mundesh? Kërim të ashtë i para kësaj në vërtu dhe mos të aprovojnë. Jo, se zakonisht të nuk pare kam zakon të fuzduar gjatë kohë si përgatitet, brënda, edhe pse me zonjën tefta e shkel në një. No comment. Të jesë zakon shumë. Shumë e mirë. Tani, du të me i mush këtu. I kemi mirë këto? Mirë e kemi. I gjitha? Pa, po. Mirë është mirë. Në regu. Ate e rejmë busim, shumë letë, shumë kolaj. Shumë kolaj, pa. Ka një qikë punë, po nuk është e fështirë. Jo. Ka disa procese, po janë procese që bëhen, realizohen. Pastaj zbukurimet bëhen nga më të ndryshme, duke lidhë me një fjongo. Po. Në mënyrë që të gënjejmë pak të dashurin, që ta të ndojmë, ta të reqim, bas fjongove, bas lulleve, apo jo? Po, po. Pra zemra është mas e këti musi, jo? Zemra Charlotte. Po. Le të shohim pak, se që kemi bërë. Pra pasi kemi vendosur biskotën të lyer me rumin, kemi kryuar bazën, kemi kryuar atë gardhin, rreth e qark, dhe pas taj kemi përgatitur muzin. Tani, që do veprojmë tani? Tani të vendosim me biskotat për sipër. Tani do të ambyllim me biskotë. Se kjo është baza, kjo është fundi. Qartë. A, pra do të kthehet. Po, kjo është baza. Po, po. E kuptova. Bëm të njëjtin veprim përsëri me rumë dhe me ujë. Po. Pse shtohet uji, Fabian? Nuk lihet vetëm se bëhet shumë. Është e koncentruar për shëndruar. Mos kish shumë alkool. Në qoftë se kemi rumë, ne mund ta zëvendësojmë me një konjak, me viski, me viski, me Cointreau. Me viski, me çfarë? Cointreau. Cointreau. Se kuptove? Asë nuk se kuptove. Cointreau. O, është alkoholi franceti. Cointreau. Si, si? Grand Marnier dhe. Po. Janë disa emërtime që kanë lidhje çik dhe me thjeshtësinë e gjuhës, nuk e thonë. Pra ndaj ne kuptojmë me vështirësi. Gjithsesi, shqiptarët me një fjalë, me një pije aromatike, që i jep edhe një kënaqësi dhe ëmbëlsirës që ne po bëjmë, a?
Po. Shumë mirë. Është pak e gati, ka shkurtu pak. Pra le ta themi që kjo mbyllje është dhe baza, pasi kjo do të kthehet. Prandaj kjo do të jetë baza. Po, prandaj duhet të mbyllur mirë. Në rregull. Vendos me një copë. Po, po, patjetër. Çështë. Shumë mirë kët. Tani. Tani. Po duhet me shtyp. Po. Ta vendos me një, kemi një në që këtë më vjenë të mamë. Edhe duhet me vendosi shka e rënë. Një peshë pra, peshë. Po mirë, ja, përsëri me mjetë rrethanore, kemi po një pjatë. Po, një pjatë, po, po. Kjo e bën? E bën, e bën. E bën. Edhe ta lëmë në frigorifer. Duhet shtypur, po nuk duhet shtypur aqë sa të dali muzikat të ndeshë. Sa të përra si kremi për jashtë. Zë posë që të ushtrojmë në fort të shumë. Do me thënë, do të ashtu që të lidhe dhe biskota edhe muzik bashkë. Në mënyrë që të pritet feta e shalotit, apo jo? Po, po. Në regullë. Atere, kemi kryuar bazën, kemi vendosur një pjatë, pastaj kemi vendosur një gjë të rënë, mund ta gjeni vetë juve, dhe e kemi gati për në frigorifer. E kemi gati. Kështu, ha? Mirë, në rregull. Atere, i heqim këto. Ka bjen, një, më falë, një gjë të tillë, ose më mirë të themi që t'jemi të gatshëm për para jush, dhe për ta parë, edhe për ta shijuar ne, duke shijuar ne, me siguri që dhe ju do të kuptoni që ëmbërsira është bërë ashtu si duhet. Kemi bërë punë më pas, e do të shojmë, për përpara se ta shojmë dhe ta provojmë mbështirën, unë mendoj që të bëjmë një përsëritje, të bëjmë një përsëritje. Po, kujtojmë njërë se sa procese bëjmë, qëfar bëjmë, si e kemi përgatitur ne këtë shalot. Po. Po. Atëherë, filloj me shpjegojmë për shikues, që ndoshta ka ndonjë anvis që nuk ka pasur mundësi të na ndjekë që nga minutat e para, na ka kapur në mes të procesit, ose ka ndonjë gjë që s'e ka pasur të qartë, e shpjegojmë. E kemi filluar, kemi marrë një... Tenxhere? Tenxhere, ose një formë. Një formë, po. Një formë. E kemi lu me gjalpë. Për fund e kemi vendos një copë letër kuzhinës. Pa, kemi vendos një letër. Po. E kemi lu biskota me... Biskota Savoyardi me... Me rumen. Me rumen. E kemi vendos për fund me bo një bazë. Po. Edhe... Anash. Anash, po. Në të gjithë krahët e formës. Ja, si që kemi këtu e shikojmë, ja. Kjo është punë i parë. Edhe bazën poshtë, edhe anash. Po. Pas taj po duhet me bo musin. Për me bo musin të shkrim qokoladin. Mos i kemi shkrit qokoladën në bain-marie. Në bain-marie, po. E vendos me pak qumësh, gjalbën, edhe kuqat e vetët. Po. Po. Jo, jo, se na pëlqen gjuha e përdorur, pra da i busë qeshin do njerë. Edhe të vetët e vetët, duke hedhur ato një nga një. Një ka një, po. Por do të kemi kujdes, basi ta kemi iqë nga bain-maria, do të ullim temperaturën. Po, po, mësë është qokoladë shumë. Pas taj do të fillon me to. Ngrot, po. Pas taj, du të me raft bardat e vezat me qeqer pluhur, bashk, edhe du të me raft pana. Kota i kemi përzi qokoladin me qumushen, me vez, edhe me gjalpen, e përzi me bardat e vezat, du të buhet një mus, e pas taj e shtojmë pana shka i kemi raft. Kjo musi e vendosme E kemi hedhur këtu? Po. Ja. Kemi mbushur. E kemi hedhur këtu. E kemi mush mesme. Po. Me mushin, po. Pastaj? Po. Pastaj? Do të me mbluhe. Po, e kemi mbluhe me biskotën. Me biskotën. Të cilën e kemi lagur për sëri në rumë. Po. Tani kemi vendosur këtë masën, këtë cilëndejs, plus këtë tjetërën. Në mënyrë që ato të ngjishen dhe të formohet si duhet shalot. Po. Po ne që kemi bërë? Ne e kemi bërë shalotin më para, po jo? E kemi bërë. E kemi lënë gjithë natën në frigorifer, dhe tani të shikojmë së bashku, dhe të shikojmë së bashku. Minimalisht sa orë duhet të qëndroj? Minimalisht 8 orë. Në thëmë, po. 8 orë e sipër. 8 orë e sipër, po. Ja, Fabiana e ka sjellë të realizuar shumë bukur, dhe në këtë formë të mbështirës. Një, ku e kemi? Urda. Por kjo është vendosë në frigorifer në basi është këthyër? Jo. Do vendosët në frigorifer si që është? Si të është, e pastaj e këthejmë. Kur ta servirim, do ta këthejmë, apo jo? Po. Mirë, në regullë.
Tani mundi me bo dekorim si mas qefi. Po. Si mas dëshirë. Si e kemë nduar? Ne kemi për shumë duke shtrylla, ne kemi kakao. Po. Qëfar të duan? Ti bëjmë i kakao. Një lukë të lutëm. Shumë lësh. Të shtu. Pik tu ka dalë. Po. Atëherë, ja edhim kështu si me sit, le të themi, në formë pluhur, ja? Po. Kakao në ashtu si që është e hidhur, pa e përzirë mes të? Jo, kakao. Kakao e zakonshme. Po. Mujm e lë me bua me lymë pana, me kremë freshë. Varianti original kush është me kakao? Për shumë, në pjatë me mund vendosim kremën freshë, edhe pasaj anas të tortë. Ose kremën gresë. Ose kremën angresë, po. Ne për shumë mund t'ja bëjmë kremën freshë. Po. Që është kjo kremën freshë, me qëfar bëhet? Pana. Në ta shohim, në? Pana. Kremë freshë është pana me që që të të hedhim pak këtu, ta rahim. Edhe mund t'ja vendosim anash. Në Belgjikë si e bënë Charlotte, në kështu si që po e bënë ju tani? Shto po. Pra po bëjmë variantin original të mbëlsirës. Belgjikë kemi shumë mbëlsirë. Urdro, Fabian? Belgjikë kemi shumë mbëlsirë të loj. Po. Të fatë. Si, për shumë, ose anash, ose të ta. Ose në pjatë. Si, për mëj me prejni lulla shtrëllë. Edhe lullë shtrëllë dhe t'i kemi këto. Po. Një, të mësë duhet. Në një thikë, edhe këto. Një minutë. Tak. Atër Charlotte, ta vendosim në frigorifer këto? Po. Duke qenë se po dekorojmë këto që... Ka. Prit në feta të holla, lule shtrydhja. Po. Edhe dekorimi është një punë në vete. Tani, këthimi është mirë të bëhet e pjata e Selvidjes, a? Kure këthejmë, basi ka... Po. Dhe pastaj bëjmë edhe dekorimet. Po. Apo jo? Po. Mujmë edhe me lirë. E, po, me një fjongo. Po. Ashtu është. Shumë bukur. Me një fjongo si kjo për shumë bukur? Po. E gjeta. Po. Mund t'i lash duart për pa problem. Po, dhe është një gjyë që shkona, shumë. Mund të fërën të abitin me të? Shtë taj ka mbohë, po. Një dhe kësërë. Kemi nduar diri në detaj gjërat. Titi në për zbukurije, për servije, për... Po, pra po. Po. Si ti e bure të fjongën dhe neve. Po, stepemi për t'a provuar. Shumë bukur. Ne për trejnë që ka kome t'isë në të ta. Kjo Charlotte që ju e keni stjel të përfunduar, mund të prihet, për shumë të serviret një copë? Po. Apo mos të aprishin? Jo, mundi me prihet. Prihetra, një minuta, ka vendosim një që të shikojmë edhe se si mund të lidhet. Fjongot mund të zgjidhen si të tua, të kuqe, të verdha, të bardha, apo një gjyë që i përqen, gjithë kuj. Një mund të bëjmë të kështu. Një minuta. Ta vendosim të da është këto? Që të kejtë qikë më pa mje? Si me ndonë? Si të e të... Shtë?
Nësëm këtu këtë. Duke të me bukur akoma. Ka. Që është? E hekë me të. Edhe me nësëm këtu. Ja dhe Charlotte. Shumë përgatit. Charlotte e plotë. Në familjen tonë. Po. Bukur. Ndërkohë, tani e pam të plotë, mund të servirim ndoshta një porcion? Po dhe mund të servirim, mund të servirim, të shohim si prihet, çfarë ka nga brenda ai kremi mus çokoladë që kemi realizuar me aq kujdes, me aq delikatesë. Tani Fabien do ta presi vet. Tani do na duhet ta hishim ato filen e ardhë, po të bëjmë, po. Jemi kurioz të shohim dhe brenda. Pritet? Po. Pa u munduar për ta zgjidhur? Është. Shumë bukur. Mund të serviret me atë, mund të serviret me baronicë. Po. Të frutat e kuqe në përgjithësi shkojnë në çokoladë, a? Absolut. Edhe si ditë, kuqja gjithmonë shumë. Dhe si ngjyrë. Edhe si ngjyrë. Shumë bukur. Na doli. Prandaj duhet të qëndrohet në frigorifer në mënyrë që të marrë formën e duhur. Po. Shumë mirë. Po. Në rregull. Okej, ne heqim këtë edhe më. Çfarë? Bukur. Ja, kjo është ky porcioni i prerë. Okej. Ja shikohet edhe pjesa e masës së musit që është në brëndësi me disa boronica dhe me një lule shtrydhe në sipërfaqe. Shumë e thjeshtë. Që çdo kush mund ta përgatisë shumë lehtë. Do më të gjithë puna e kësaj ëmbërsire është e përgatitja e muzit, po. Ose mund të përgatisni dhe kremat të tjerë. Që nga kremi pasqërisë, po. Në kremi me vanilje, do më thonë në kremra me fruta të ndryshme. Pra ajo është si pas të dëshirës. Si pas shijes, po. Shumë mirë. Të lumë që nduar të Fabien. Shumë mirë. Shumë e kontë. Në përgjithësi, në restorantin tuaj e preferojnë, e kërkojnë Charlotte në si ëmbëlsirë? Jo, jo, Charlotte jo, mousse shokolat. Mousse shokolat, po. Mousse shokolat, po. E duam, në shqiptarë të shokolatën e duam. Mirë, shumë faleminderit që ishe këtu. Përdi në këtu. Ju urojmë një dashuri të gjatë me Yves të shumë vitet të tjera dhe shpresoj që kuzhinën tuaj të shijojnë shumë persona të cilët nuk kanë pasur ende mundësinë që të shijojnë recetat belge. Shumë faleminderit që ishe këtu. Besoj edhe zonja Tita u ndjen shumë mirë sipas sa herë kemi miq. Shumë faleminderit. Dhe kur bëjmë gjërat veçanta. Edhe ju urojmë punë të mbar. Punë të mbar dhe gëzuar, ndërkohë që ju falenderojmë ju gjithë që qëndruat me ne, që gatuat me ne, që ishit kurioz për të parë se çfarë bëri Fabien sot, duke qenë se jemi shumë pranë Valentinit.